Nga Durrësi ku mori pjesë në analizën zgjedhore të strukturave të këtij qarku, kryetari i Lëvizjes Socialiste Brynd Grim, Ilir Meta e përktheu votën e 21 qershorit si një votë pro stabilitetit politik në vend. Të vazhdojmë të jemi faktor kryesor i stabilitetit në Shqipëri. Sepse qytetarët kërkojnë besim, por ne duhet të vazhdojmë të kemi kërkesa më të mëdha ndaj vetes sonë për ta forcuar besimin e tyre ndaj nesh në të ardhmen. Dhe besimi i tyre te rëndësi do të thotë forci i stabilitetit të vendit. Duke folur para anëtarëve dhe simpatizantëve të LSI-s, Zoti Meta theksoi se fuqia kryesore e kësaj force politike është rinia, dhe se u duhet dhënë më shumë mundësi për t'u afirmuar.